Flasim tutje për shëndetësi, gjatë 24 orëve të fundit nuk raportohet për të vdekur nga COVID-19. Sipas raportit të Ministrisë së Shëndetësisë, nga 1802 teste të bëra në mbar vendin, rezultojnë 9 raste pozitive me koronavirus. Gjatë këtij harku kohor, janë vaksinuar 2096 persona me vaksinën kundër pandemisë. Në Kosovë ende zyrtarisht nuk është shënuar as edhe një rast i vetëm me variantin e ri të COVID-19 Omicron. Por vendi është në pritje të mostrave të reja, të cilat janë dërguar për testim në Gjermani, pikrisht për këtë çështje. Profesionistët shëndetësor nuk e përjashtojnë faktin që në vend të shënohen shumë shpejt rastet e para me këtë variant. 10 mostra janë dërguar për testim të hënë në Gjermani, të cila do të vërtetojnë nëse në Kosovë ka rritur varianti më i ri i COVID-19, Omicron. Këtë për RTK-n e kanë konfirmuar zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik gjatë ditës së djeshme ka dërguar mostra të reja për analiza në një laborator në Gjermani, ndërsa ka fundjava pritet që të merren rezultatet e mostrave të dërguara më parë. E varianti i ri Omicron, i cili ka përfshirë 30 shtete në krejt botën, shumë shpejt mund të paraqitet edhe në Kosovë. Virusi do të vije masë më siguri, për shkak se të gjitha vend të rajonit e kanë, veç kanë fillu pra për më evidentuar e dizu që edhe Kroacia i ka prezentuar rast të para. Qytetarët po vazhdojnë të vaksinohen si të vetme normë për mbrojtje nga ky virus. Madje ka të atil që tashmë kanë marrë dozën e tretë edhe pas kalimit të variantit Delta. E mërëm dozën e tretë, pas dozës parë dhe dytës variantit Delta mëra, mas 2 mujve që i mërë ato. Dozën e tretë e mori edhe ky 81 vjeçar nga Prishtina. Dozën e tretë e mora. Apelojton me morë, gjithkush me morë, me lujtë vetën, mas porë të rajë. Edhe tjerë të runë familjen. E në vendin ton ka vaksina mjaftueshëm për të gjithë qytetarët që duan të vaksinohen. Deri sot ka mbi 4800 doza të administruara, qoftë doza përforcuese apo doza treta, dhe gjatë ditës presim që ky numër ta kalojë numrin prej 5000-ve. Të drejtë për të vaksinuar kanë të gjithë personat mbi moshën 12 vjeç.